Live from Tirana. Live from Tirana. Mirë, kthehemi sërish në Live from Tirana, 11:08 është ora eksakte në këtë moment, data shënon 1 tetor dhe tashmë e kemi kthyer në traditë që në datën e parë të çdo muaji të kemi në studio zonjën Elena Demollari, shumë të dashur dhe të respektuar nga audienca e këtij programi dhe jo vetëm. Mirë se vini në program. Faleminderit për ftesën. Si ka nisur energjia e orëve të para të tetorit? Mirë, në mëngjes me kafen, si gjithmonë me kafen turket, mëngjesit. Me Lori kafe. Me Lori kafe, po, besoj, po Lori kafe. Kam vite që e përdor Lori kafe. Është kafe shumë e mirë. Ndërkohë, ne do të bëjmë parashikimin për 12 shenjat e zodiakut, por ndryshe nga studiot e tjera dhe ndryshe nga astrologët e tjerë, ne I bëjmë ato me letra tarot, ku fokusi është energjia që ti sheh dhe imazhet që ty të kalojnë para syve, thon kështu, për 12 shenjat e zodiakut, apo jo, isha I qartë? Po, energjia, se letrat tarot flasin gjithmonë sipas energjive, sipas energjisë. Qartë, le ta nisim me shenjën e parë të zodiakut që është Dashi me 5 letra apo jo. Me 5 letra. Me 5 letra tarot të shohim se si do të jetë muaji tetor për Dashin, zonja e zotrin, sipas letrave tarot 1 për 1. Pjesërisht në parashikimet personale private bëjnë me 10 letra më parashikime për specifikuar, por për shkak të çështje minutash. Dhe mos të bërë të lodhshëm. Po. Atëherë për shenjën e Dashit për muajin tetor duhet të keni kujdes. Gjithmonë do flasim gjuhën e tarove, që mos keq kuptojeni. Shenja e Dashit duhet të ketë kujdes, dikush do largohet me gënjeshtrat e tij ose me gënjeshtrat e saj, një largim pune, një pushim pune, një dorëheqje nga puna, dikush do e presin mes ose I kanë prerë mes. Mund ta kanë prerë, jo, se po flas për përgjithësi, për gjithë dashat. Do kenë probleme me punën? Jo, absolutisht jo. Po ti the probleme me punën? Po s'është personale, është e përgjithshme. Po mua si ma ndjen energjinë? Shumë të mirë. S'kam probleme me energji punën. Pozitive. Nuk kam probleme me punën këtë muaj. Absolutisht fare. Absolutisht fare. Po bëra gati çaj. Mos çaj. Se bëjmë shaka. Okej, vazhdo me Dashi. Dashi, dikush është larguar me gënjeshtrat e tij ose me gënjeshtrat e saj, një largim pune, një pushim pune, dikush e ka prerë mbes, po flasim në të kaluarën, do ta presë mbes, duhet të ketë kujdes. Nëse një dash është në burg, lirim nga burgu. Okej. Me një vendimmarrje do marrit një vendim. Duhet të ketë kujdes nga persona që nuk shikojnë drejtimin me të tyre, shpifin, mashtrojnë dhe pjesërisht kanë spionazhin. Gjatë muajit tetor do jenë në pritje disa lajmeve, po dikush do ja presin në mes dhe mund të jetë personat negativ ose personat ziliqar. Qartë. Lidhje dështuar me ëndra të kota, iluzione të kota dhe do jenë pak konfuz. Në muajin tetor do jenë pak konfuz, por përsëri do qartësojnë gjërat. Në të kaluarën e tyre, kanë kaluar traume, aksidente, operacione kirurgjikale, kanë qarë kalnotuar një prisheplanesh, falimentim, janë shumë të vëra shpirtërisht, probleme me shëndetin, shumë thika mba shpinë, shumë tradhtim mba shpinë dhe çdo njeri që I kanë besuar I kanë futur në thik mba shpinë, por duhet të kenë kujdes shëndetin dhe mos kenë ndonjë problem shëndetësor. Se jemi dhe sezonin e griprave. Duhet të kenë kujdes. Në përgjithësi do jenë mirë. Pra Dashi, sytë dhe veshët 4 këtë muaj. Shkojmë tek shenja e radhës sipas renditjes së horoskopit që ka të bëjë me Demin, është shenja pasuese e Dashit. Për muajin tetor. Nëpërmjet 5 letrave tarot. Zonja Elena na thuaj. Shohim pra hapjen e letrave, domethënë e shohun se ju do e shihni vetëm pas pak në YouTube, se çfarë energjie ndjen zonja Eleni për Demin. Demi duhet të ketë kujdes nga personat Demi duhet të ketë kujdes për muajin tetor nga persona që mund të jenë të varur nga droga, nga alkooli, nga vixhuzi, nga personat që janë materialistë. Nëse një dem kanë një miqësi me dikë tjetër, duhet të ketë kujdes se mund të bëjë pjesë e mashtrimit, manipulimit, intrigës. Okej. Duhet të largohet nga këto persona. Do dëgjoj për një shtatzani, por mund të bllokohet pak në dashuri. Nëse një dem ka biznes, mund të bllokohet pak në biznesin e tyre, mund të japë stres e mërzitje. Janë persona që punojnë, do kenë përfitime të vogla në lek, të ulur të mërzitur, në impemë duke menduar, po universi do t'jap një dhuratë të bukur. Pavarësisht që mund të kenë mërzitje, universi do t'jap një dhuratë të bukur. Një kontratë pune, një firmë, një dokument që do firmosin disa dokumenta, nëse kanë të bëjnë çështje ligjore, ose me biznesin e tyre, ose me projektet, në fund fare do dalin të fituar. Qartë, mirë, që ka mirë tetori për tetori për Demin po. Të radhës janë binjakët. Binjakët janë të lindurit prej datës 21 maj deri në datën 20 qershor, të renditur në vendin e tretë sipas renditjes astrologjike, dhe ky është parashikimi për muajin tetor sipas letrave tarot.
Binjakët, për muajin tetor, binjakët mund të jenë pak gjendje ankthi, gjendje stresi, energji negative, mendime të këqij, izolimi mental, mund të kalojnë edhe këtë gjendjen e panikut, por do dalin nga situata në cilën janë. Kanë të bëjnë me persona që janë të lëkundur në mendimet e tyre, kanë mundësi për të dhënë një shans dhe nuk do t'i japin. Një lajm do e marrin të mirë, një lajm do e marrin të idhur. Do jenë shumë luftarak për veten e tyre. Do ketë një ngritje ekonomike financiare, nëse binjakët kanë një biznes, do ketë një ngritje ekonomike financiare ose mund të ketë një dësh problem. Qartë. Dësh problem, por në përgjithësi nuk shikoj probleme shëndetësore, përgjithësi do jenë mirë. Pra edhe tetori për binjakët do të që ka i mirë, kryesisht me shpërblime, me shëndet të mirë e të tjerë. Ndërkohë të radhës janë Gaforia janë ata të lindurit të datës prej datës 21 qershor deri në datën 22 korri. Gafore, kujdes zonja Elena se kemi dhe kryeministin Gafore. Do i shkojnë gjërat mirë, shumë duhet të jetë i qetë kryeministri. Seriozisht? Është i mirë tetori se ka goxha punë këtë muaj. Ka goxha punë, do ketë një çik sfida, pengesa do ketë, mund të ketë edhe pengesa, po përsëri do dalë i fituar. Gjithmonë do dalë i fituar. Gaforit janë jashtë në kërkim të diçkaje, në kërkim të një drite si njeriu i shenjtë, për të kërkuar një dritë, po duhet të presin dhe pak probleme me shëndetin, por jo për të shqetësuar. Do marrin lajme të mira. Më përpara i kanë marrë vendime të nxituara, i kanë marrë vendime shpejt pa u menduar, po do ketë nisma të reja, perspektiva të reja do ecin përpara. Si në punë, si në dashuri, si në fat, si në bizneset e tyre ose në profesionet e tyre. Fejesa, martesa, shtatë zani, pritje fëmijare, mundi lumturi, kandillin dhe çdo gjë. Për muajin tetor, gaforive do të ecin mbar. Nuk shikoj dëm problematik për gaforet. Mirë, edhe tetori për gaforet pritet të jetë mbar. Këto ishin vetëm 4 shenjat e para të zodiakut të parashikuar live në studio nëpërmjet energjisë letrave tarot. Ndërkohë, ne do të shkojmë në pak hapësirë marketingu dhe më pas kemi edhe 8 shenja të tjera hap pas hapi live në radio. Do të bëjmë parashikimin e muajit tetor. Mos u largoni. Ç'ishte kjo? Kjo ishte kështu. Ç'ishte ky zë? Nuk ishte ti besoj. Janë ngjit. Janë ngjit, po, komunikim me ngjit. Se shoqën e kam shumë mirë, shumë mirë. Komunikim me ngjit, se ka rëse edhe ne komunikojmë me ngjit, por mirë, rikthehemi sërish në program dhe kur dihet që kur bëjmë parashikime me letra tarot në program, këtu çfarë nuk ndodh, sepse energjia e letrave tarot është në maksimum. Gjithsesi ju përshëndesim nga Live from Tirana, 11:20 është ora eksakte në këtë moment. Jemi me Elena Demollari për të bërë parashikimin e 12 shenjave të zodiakut nëpërmjet letrave tarot, ndryshe nga zakonisht. Dhe përpara se të largoheshim në hapësirë marketingu, e lam tek Luani që janë të lindurit e datës prej datës 23 korrik deri në datën 22 gusht. 5 letra tarot hapen tani në studio për Luanin dhe tetori për Luanin do të jetë kështu. Luani në fillim të tetorit mund të jetë pak errësirë në lidhje me punën, me dashurinë, me fatin, gënjeshtra, mashtrime, ëndrat kota, iluzionet kota. Do jetë një fat i ndërprer me gëshar. Dhe shkojnë gjërat diku dhe do thonë Luanët, si ka mundësi që na shkojnë gjërat kaq bukur na ndërpriten në mes. Një kuror misheri do e bate një kredi e marrë, një transformimi papritur mund të kenë dhe pak kritësie në partneritetin e tyre, po jo për shqetësuar. Do kenë një ngritje ekonomike financiare, mund të jenë të rrethuar botës së tyre, por mos marrin shumë opinionet e tjerëve larg tashetemeve. Nëse kanë bëjmë me prona do bëhet një problem i madh dhe shikoj një ngritje ekonomike financiare, nëse një luan po pret për një pasuri diçka tjetër, do i bëhet realitet. Fejesa, martesa, planimetri në blirje shtëpi do i ndogëzojnë, do ledrojnë. Nëse një luan thot kam dëshirë për të blejë një shtëpi, do i bëhet realitet. Pas ka gjëra të mira. Ti sërish do jetë mirë. Për probleme shëndetësore nuk shikoj do jetë mirë. Mrekulli. Kalojmë tek hapja e 5 letrave për shenjën e Virgjëreshës. Virgjëresha janë ata të lindur të datës 23 gusht deri në datën 22 shtator. Si do të jetë tetori për Virgjëreshat? Virgjëresha do ketë shikoj që do ketë të bëjë me çështje institucionale ose çështje në shtet. Do me thënë çështje gjyqësore, e kujton shoqërinë e tyre, lidhjen e tyre, të kaluarën e tyre, dikush do i kërkoj të falur. Mund të kenë një rikthim i dashur ose një dashur. Të falur nga ishi? Mund ta pranoj, mund t'i japi edhe një shans. Mund t'i japi edhe një shans. Po. Do kem fillime të reja, një dritë shile dhe universi do t'jap një dritë shile, do ecim përpara. Udhëtime të gjata nga ana shpirtërore, do gjejnë një qetësi shpirtërore. Të bëjnë gati se do marrin lajm nga një princ, mund të jetë një mjek, një polic, një avokat, një gjyqtar, një profesor,
një ginekolog, nëse kanë të bëjnë me seancë gjyqësore drejtësinë, do dalin të fituar në gjitha drejtimet, do dalin drejt tyre. Por në përgjithësi Virgjëresha do jetë mirë. Pra edhe për Virgjëreshën tetori do të jetë. Po, nuk shikoj probleme shëndetësore, përgjithësi do jetë mirë, por do përballet me çështje institucionale me gjyqje. Dgjoj, zonja Elena, për më shumë se sa këto, që janë shumë të rëndësishme patjetër, publiku ka një kuriozitet shumë të madh gjithmonë për dashurinë, ëh. Do të thënë, në këtë fazë që jemi tani, në mënyrën si janë renditur planetet apo apo në gjuhën që ju mund na shpjegoni më mirë, në çfarë faze të dashurisë jemi? Kemi rikthime nga ishte dashur, kemi ndarje, si është kjo periudhë dashur? Pisërisht gjatë muajit shtator-tetor un kam pasur shumë telefonata që janë ndarë çiftet. Janë ndarë? Kam pasur ndarje për 2 fjalë. Janë ndarë pa lidhje fare, nuk e di, mund të jetë një energji negative, mund të jetë një forcë mbi natyrore, ose janë gjëra që persona që besojnë shumë personave dhe në fund fare digjen, nuk kanë rezultate. Por që të kthesh të kthesh një çift ose ti bashkosh një çift. E zem, po e marrim për shembull një çift është ndarë këtu e një vit. Tani unë s'mund të bashkoj këtu e një vit, se sikush ka drejtimet e veta. Tjetri mund të jetë i fejor, i martuar, mund të jetë mirë. Janë gjëra që nuk ndodhin. Jo, fundi fare ti nuk jas. Jo, fundi nuk kemi zoti. Jo, po pjesërisht çfarë janë dhe magjistarët mund të përdorin dhe magjitë të zeza, që magji e zezë 40 ditë nda. Seriozisht nuk ka më shumë efekt? Absolutisht fare, 40 ditë edhe prishet. Po sa më larg këtyre aq më mirë, se nuk kemi të fushë magjive të zeza. Nuk kemi dhe s'kemi për të qenë, se pjesërisht po shikoj që jo dua një magji të zezë, jo dua një magji të bardhë, pjesërisht nuk i bëj këto gjëra, se unë jam vetëm te parashikimet, por janë gjëra që nuk bëhen. Nuk është mirë. Nuk është mirë, për arsye se shikoj që njerëzit bien shumë viktima dhe në momentin që më komunikojnë, nuk kanë atë besi. Në fier. Fiere Elbasane, ku të duash ti Berate? Ku të duash? Pjesërisht janë gjëra që njerëzit bien edhe viktima. Më shumë një kuriozitet. Po. Me çfarë bëjnë magjin? Pra, mjafton një foto e një personi, një rob, apo për shembull fjalë bie, nëse mua, ku diun, një kolegu imi një ditë ose e dashura ime ose dikush tjetër më jep diçka për të ngrënë, të ruhemi nga ushqimet? Pjesërisht të them që un kam qenë vet dikur viktime magjisë. Viktime magjisë në vitin 2022, un kam qenë për të parë që kam dalë në Top Albania Radio, në Top Channel në një intervistë. Mbas intervistës, mbas 2-3 ditëve un jam smur. Nga xhelozia. Nga xhelozia dhe kam qenë shumë keq. Domethënë vetja ime po bështe një skelet po pa u futur në arkivol. Dita ditës dhe binja. Pastaj thash po jap koraj vetes, po jap forcë. Po si zbulove që ishe viktimë magjisë? Man të ëndrave, më del një plakë e vjetër, më thotë, shiko, thotë se un kam marr foton tonë dhe thotë ma ka çuar dikush, thotë më ka porositur dikush për të të bërë ty magji. Vërtet. Po. Dhe pjesërisht magjit bëjnë me anë të fotove. Ne që dalim në ekran, s'kemi shpëtim. Nuk është tani çdo një nuk na bëjnë dot. Sado që të tentoj nuk na bëjnë dot. Nuk kanë atë fuqi. Nuk ka fuqi. Jo, regjia, mua mos më nxirni më nga sot në vazhdim. Nuk ka fuqi. Për shembull, unë nuk ka fuqi të bëj magji ty se unë jam fushën e astrologjisë. Jo, nuk po them për ty, po them për njerëzit negativë. Në pjesët e tjerë, absolutisht fare, se ke shumë në rrjetet sociale që nga taroja thon po bëj magji ose rituale, siç e shikojmë. Kto janë budalliqe, rituale me qirin, lexim e Kurani, lexim e Bible, shkrire për numësh, për mua janë budalliqe. Dhe shkenca ngelet shkencë. Patjetër. Nuk ulemi dot dhe nuk dalim dot as para shkencës as para Zotit. Për mua janë budalliqe, domethënë janë idrosira. Gjithsesi, shoh persona që ndikojnë shumë ose digjen, mashtrojnë, manipulojnë. Po, qartë, zonja Elena, audiencë shumë e madhe sot në Live from Tirana, absolutisht. Ky është edhe efekti juaj, njerëzit kanë shumë kuriozitet. Nuk do doja t'ju përfshija në këtë fushë, sepse absolutisht ju nuk jeni e showbiz, ju jeni astrologjisë dhe energjisë, por për shkak të shumë kërkesave dhe telefoni im do ta tregoj pas live-it, po chat nga mesazhet, një kuriozitet shumë i madh, njerëzit duan të dinë të ardhmen astrologjike për këtë debatin që ka pasur, për këtë deklaratën që ka bërë Shqipe Hysena, e cila është në rrezik sepse mund të qobitet
apo nuk e di se si mund të shkoj gjyqi për shkak se e ke parë situatën, komenti që ajo bëri përpara Shqivis Simakun, më pas Elton Iriani reagoi dhe tha që do ta ndjek ligjërisht. Tani shqipja sipas astrologjisë ka lindur në datën 16 dhjetor. Është shigjetare. Viti 91, e di ke, është shigjetar. Po, i kam bërë një parashikim këtu në 2022-shin, kam qenë përballë. Çfarë ndjen ti do të ketë probleme ligjore shqipja, gjoba, përprishje imazhi, probleme larg qoftë me burgun, nuk ja uroj maskujt, po si e shef ti situatë dhe pyetja ime është a e sheh Shqipen viktim të mashtrimeve, pra e ka mashtruar dikush Shqipen në Amerikë, do të çfarë ka Shqipja? Si është të ta ardhmë të afërt përballë ligjit, përballë shtetit, çfarë energjie ndjen aty tek letrat? Me zëmoni pak letrat, se është situatë shumë serioze. Tani do bëjmë parashikim për Shqipen, pastaj do vazhdojmë. Po vazhdojmë, ndërsa okay, se nuk kam çfarë të bëj mesazheve. Okej, në rregull, unë po shikoj letrat për të parë për parashikim për Shqipen. Për këtë situatë konkretisht. Përse këtë situatë, por nuk e di, shikoj që është shtyr nga dikush. Shikoj një shtyri, por është më mirë që ti kërkoj falje publikisht dhe ti mbylli gjërat. Pra, është më mirë ti kërkoj falje sipas energjisë që ndjen, është më mirë që ajo të dalë publikisht të kërkoj ndjesë për ti kërkoj falje se nuk është gjë e mirë që nuk është gjë e mirë që të jesh një ikon e Shqipërisë, një ikon si Parashivi Simaku. Që ne kemi qenë vogla dhe çfarë të thon letrat? Në gjuhë popullore, kur ka dalë në sken Parashivi Simaku, ne s'kemi lindur akoma. S'kishim lindur akoma. Jam shumë dakord, po sipas energjisë, nëse Shqipja nuk kërkon ndjes, do të ketë pasoja të rënda ligjore? Do ketë gjob. Gjob. Burg? Jo burg, por shikoj një gjob dhe do jetë gjob e madhe. Do jetë gjob e madhe, nuk do jetë gjob e vogël, 100.000 lekë, 200.000 lekë, o 500.000 lekë. Mund të jetë një gjob. Do jetë shumë më lart. Dikush është larguar me gënjeshtrat e tij ose me gënjeshtrat e saj, një largim pune, një pushim pune, një dorë që nga puna, dikush e ka prerë në bes ose do ta presin në bes. Duhet të ketë kujdes. Pra në këtë histori është pak e prerë në bes. Është pak e prerë, duhet të ketë kujdes. Dikush e ka shtyrë, ka mashtruar. Është e shtyrë, nuk është puna se i ka bërë vet, por është e shtyrë nga dikush. Më del një person i tretë dhe më del mbrapa kurrizit të Shqipës. Venusi mund ta bllokoj pak në dashuri, mund t'i japi stres e mërzitjet, do mërzitet pak, do ketë pak probleme me shëndetin, por jo për shqetësuar, do firmosi dhe kontrata puna, por shikoj që mund të kalojnë dhe çështje ligjore. Mund të kalojë dhe ashtu. Ligjore. Qartë, mirë. Gjithsesi unë i them që mund të bëj një falje publikisht. Mund të shpëtoj nga kjo histori thua ti me falje publike sipas asaj që thon letra tarot. Qartë. Tisha unë në vendit të Shqipës do i kërkonja falje publikisht. Sepse në fundit letra tarot të bëj, nuk këshilloj. Jo, nuk ka abuzohet me një ikon shqiptari, se në fundit thash në gjuhë popullore, kur ka qenë ikona Parashivi Simaku, neve i bimi macës me lug. Nuk kishim lidhur akoma. Në vërtet, ikon patjetër ikon. Ndërkohë, e lam përpara se të merreshim me këtë histori tek Virgjëresha, domosdoshmë kemi disa shenja të tjera, peshore akrepi hy, por do të shkojmë në pak hapësirë marketingu dhe pastaj rikthehemi në ato që bëjmë shumë dashuri parashikimin e muajit tetor për 12 shenjat e zodiakut. Mirë, rikthehemi sërish në program 11:38 ora eksakte në këtë moment. Mos u mrekosi se do lexojmë të gjitha shenjat. Ecën shpejt zonja Elena me 5 letra për peshoren. Si do të jetë muaji tetor për peshoren sipas astrologjisë, sipas letrave tarot më saktë. Tetori do të jetë për ju kështu. Peshorja, fejesa, martesa, planimetri, në blerje shpejt do ju ndogëzojnë, do ladrojnë. Nëse peshoret kanë menduar, do i bëjë dëshirat e tyre realitet. Me një vendimarrje do marrin një vendim, do vendosen për diçka. Duhet të kenë kujdes nga personat negativ, se mund bien pjesë e mashtrimit, manipulimit, intrigës. Sa më larg personave negativ. Okej. Mund të kem pak çekuilibrimi, po përsëri do e kapin situatën në dorë. Përgjithësi do jenë mirë, nuk shikoj probleme shëndetësore. Perfekt. Në lidhje me dashurinë do jenë mirë, nuk shikoj ndonjë ndarje që shtek. Mirë, shkojmë tek akrepët. Akrep kemi edhe DJ-n ton, DJ Danko, kështu që shif pak sa këngë do luaj, si do i luaj këngët. Do i luaj shumë mirë. Mirë do i luaj. Do i luaj shumë.
Tetori për akrepët sipas letrave të tarot. Akrepi do ken fillime të reja, një dritë jeshile dhe universi do të jap një dritë jeshile, do të çeli diçka e re. Udhëtime të gjata, nga ana shpirtërore do gjejnë qetësi shpirtërore, të bëjnë gati se do marrin lajme të mira. Vërtet. Do marrin lajme të mira. Në lidhje me punën, dashurinë. Në lidhje me punën, me dashurinë, me fatin, me biznesin, me ekonominë, po do dalin të fituar në gjitha drejtimet, nëse kanë bëjë me dokumenta që po presin ndonjë dokument ose çështje ligjore do dalin të fituar në gjitha drejtimet, do dalin të fituar. Pra akrepi në tetor që do jetë mirë, do të thonë do jenë shumë të sinqertë, shumë tolerant dhe do kenë të bëjnë me persona që do jenë shumë të drejtë për drejtë dhe tolerant. Qartë, pas akrepit vjen shigjetari, të lindur të datës 22 nëntor deri në datën 21 dhjetor. Në gjenerale, akrepi për këtë muaj do të jetë kështu. Akrepin e vëm, kemi shigjetarin. Më fal, shigjetarin. Shigjetari ka të bëjë me persona që janë xhelozë dhe nuk ja tregojnë atë xhelozë. Ka një rrugë të gjatë për të arritur atje ku është, do ketë një stabilitet në udhëtim jashtë shtetit, nëse kanë menduar për jashtë shtetit, do ketë një ngritje ekonomike, financiare nëse kanë biznesin e tyre. Do kenë ndryshime shigjetarët, një ndryshim i papritur, një ndryshim radikal, një cikël i ri do i ndryshojnë gjërat si në punë, si në dashuri, si në familje, do jenë në transformim, do jenë komplet në transformim shigjetarët. Në dashuri do jenë mirë, nuk shikoj probleme shëndetësore. Qartë, mirë, edhe për dëgjoj në vjet të përgjithshme që ka mirë tetor. Po, në vjet të përgjithshme do jetë mirë, po. Qartë, mirë. Pas shigjetarit vjen Briciapi, që janë të lindurit të datës 22 dhjetor deri në datën 19 janar. 5 letra tarot hapen live tashmë në studio për Briciapi, mos i bëj gjërat me sy mbyllur se nuk e kupton se çfarë do ndodh mbrapa vetes tyre. Kanë armën e besimit, armën e zemrës, do ndihmojnë, por nuk do jenë të sigurt, nuk do jenë stabil. Do thonë ndoshta po, ndoshta jo. Nëse do marrin një vendim, të thonë, edhe mund ta bëj dhe mos e bëj. Mërkuri mund të jap një rëndë psiqike ose psikologjike, mund të jenë rënduar nga ana, por do e kapin situatën në dorë. Duhet të kenë kujdes. Pejesa martesa të avolindit lindë do gëzosh, ka një karakter të fortë, një intuit të fortë, një energji të fortë, duhet t'japin koraja vetes, duhet t'japin fort vetes. Rote fatit është në drejtimin e tyre dhe një person i tretë largohet nga jeta e tyre, nëse ka një armike kundërshtare, ka Jupiterin, do ecim përpara. Ngritje ekonomike do kenë, probleme shëndetësore nuk shikojnë. Në lidhje me dashurinë do jenë mirë, njëherë keq, prisi do jenë mirë. Mirë, të parafundit sipas renditjes së astrologjisë janë ujorët që janë të lindurit të datës 20 janar deri në datën 18 shkurt. Zonja Elena ka hapur 5 letra tarot për të gjithë ujorët. Ujorët duhet të kenë kujdes se ujorët shtator-tetor do kenë xhelozi. Duhet të shmanget xhelozin. Nga kush vjen kjo xhelozi? Mund të jetë nga partneritetet e tyre, nga përgjithësi nga shoqëria e tyre. Edhe nga shoqëria. Nga shoqëria. Okej. Ujori, humbje parash, humbje puna, humbje dashurie, distancë, largësi, varfëri, krizë në partneritet, të distancuar, të larguar, një varfëri, një mizeri, do kërkojnë një ngrohtësi ndaj njëri tjetrit, po do kenë përçarje. Që është shumë keq. Dikush është larguar, ose do largohet, një largim pune, një prishje planesh, dikush i ka prishur planet, ose nëse ujorët mund të kenë pasur një mal me pengesa, një mal me probleme, do kenë stabilitet. Do kenë stabilitet. I pëlqen të bëj një zanat. Të dytë, janë në pritje disa lajmeve, do marrin lajme të mira dhe në fund fare do jenë të kompletuar. Po duhet të shmangin xhelozin. Pra, kujdes nga smirushët, nga xhelozia. Probleme shëndetësore nuk do kenë, përgjithësi do jenë mirë dhe në ngritje ekonomike financiare. Qartë. Ndërkohë, shenja e fundit për jo nga rëndësia janë peshqit që janë të gjithë të lindurit e datës 19 shkurt deri në datën 20 mars. Si është tetori për peshqit nga puna, dashuria e të gjitha? Peshqit, nëse një peshk ka biznes, duhet të ketë kujdes se mund të kalojë dhe një falimentim, duhet të ketë kujdes, mund të ketë edhe probleme shëndetësore. Peshqit në të kaluarën e tyre kanë kaluar traumë, aksidente, operacione kirurgjikale, kanë lutuar një prishje planesh, falimentim, janë shumë të vrarë shpirtërisht, probleme me shëndetin, shumë thika me shpinë, shumë tradhtim me shpinë. Dhe çdo njeri që kanë besuar mund të jetë ndonjë ortak, mund të jetë dikush që kanë pasur lidhje në biznes, ose në dashuri janë të vrarë shpirtërisht, mund të kenë ndruar jetën ndaj një personi familjes, po flas. 5 vjet, 10 vjet, 2-3 vjet. Duhen të kenë kujdes problemet me shëndetin, se mund të jenë edhe këto gjendje gripale.
Duhen ke kujdes sidomos në muajin tetor me persona që shpifin ushtrojnë pjesërisht ka spionazhin. Do jenë në pritje disa lajmeve dhe gjatë rrugës të muajit tetor dikush do ja prisin mes lajmet. I kam pasur gjëra të turbullta, por do qartësohen nga yjet. Do jem pa kompuz dhe duhet të kenë kujdes peshqit gjatë muajit tetor, dikush do i zhysi thellë më thellë në gënjeshtra, në mashtrime, në manipulime, por mund të kenë dhe pengesa, do i kaloj këto pengesat. Qartë. Pengesat. Do marrin lajme të mira, ka të bëjë me persona që mund të jenë ka të bëjë me persona të cilit autoritar, shef, ajprora, drejtora, qeveritar, nëse kanë ndonjë çështje në institucione, do marrin, do kenë rrugëzidhje. Por do stabilizojnë gjërat. Qartë. Mirë, në vijat e përgjithshme ky ishte parashikimi për 12 shenjat e zodiakut sipas letrave tarot nga Elena de Mollari. Ju kur bëni parashikim personale bëni me 10 apo jo më të detajuara? Po, pjesërisht parashikimet personale private bëjnë me 10 letra, pjesa pjesa e tarotit, pjesa e letrave orakëll dhe pjesa e kartomancisë. Në parashikim personal privat gjatë 40 minutë, 45 minutë. Vërtet. Po. Pyetër për punë, për fat, për dashuri në lidhje me burrin, si do të më ecë situata, çfarë problemi do kem, si do jetë gjendja e shëndetit, ekonomia. Ky dimër për shqiptarët si pritet. Do jetë mirë, do kenë ato sfidat, po jo për të shqetësuar, se s'duhet të bëjmë tragjike. Nuk ka sfida të rënda. Rëndë e parë kur kemi bërë intervistën ka qenë parashikimi i ujorit për vdekje dhe vërtet kur kam dalë nga Top Albania Radio, më ka thënë që mi ke gjetur gjitha Elena, mua më ka vdekur babi para 2 javësh. Do të thonë, janë gjëra që ndodhin. Jo se i them unë, jo se i shpifon, jo se i trilloj, unë shikoj në anë të energjisë, në anë të intuitës, në anë të energjisë. Pjesërisht për muajin tetor, për gjithë shqiptarët, do jenë mirë, mund të kem pak sfida, mund të kem pak probleme, por jo për të shqetësuar. Qartë, mirë. Zonja Elena, të falenderoj shumë që ishe në Live from Tirana për ta nisur mbar muajin këtë 1 tetor. Faleminderit, një muaj të mbar dhe juve. Faleminderit shumë dhe për të ndihmuar sadopak shqiptarët e për të këshilluar dhe nga çfarë duhet të kenë kujdes dhe çfarë duhet të kenë prioritet. Shkëputemi këtu dhe rikthehemi pas pak në program.